Drejton. Peleshi i tij për të mendon se tani e gjeta. Në Korçë arrita të ble edhe Ilir Vrenozin. Ilir! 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 Ti u bëre star i kësaj fushate, se përfaqësove shqiptarin e vërtetë, përfaqësove njeriun e thjeshtë, tregove se, tregove se karakteri, nderi dhe integriteti janë kryesore për çdo njeri dhe ia theve hundët në Korçë dhe në Shqipëri. Të falënderoj shumë në emër të gjithë këtyre emigrantëve. Peleshi i tij Për të mendon se tani e gjeta. Në Korçë arrita të ble edhe Ilir Vrenozin. Ilir! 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 Ti U bëre star i kësaj fushate, se përfaqësove shqiptarin e vërtetë, përfaqësove njeriun e thjeshtë, tregove se tregove se karakteri, nderi dhe integriteti janë kryesore për çdo njeri dhe ia theve hundët në Korçë dhe në Shqipëri. Të falënderoj shumë në emër të gjithë këtyre emigrantëve.